Presidenti i ri i Komisionit Europian, Jean-Claude Juncker, prezentoi ekipin me cilin do të punoj në 5 vitet e ardhshme. Në skuadrën me 28 antarë të Juncker, përgjithësit më të mëdha i merë Franca dhe Britania e Madhe. Ish-ministri francez i financave, Pierre Moscovici, do tjetë komisioner i ri për politikat ekonomike dhe ato monetare, ndërsa konservatori britanik Jonathan Hill merë portofolin e komisionerit për stabilitetin financiar, shërbimet financiare dhe unionin e kapitalit tregtar. Austriaku Johannes Hahn do tjetë eurokomisioner për politikat e fqinjësisë Europës dhe negociatat për zgjerim që lidhet drejt për drejt me aspiratat e Shqipërisë dhe vendeve të tjera të rajonit për integrim. Megjithatë, Juncker e ka bërë të qartë se nuk do të ketë zgjerim të mëtejshëm, të paktën në 5 vitet e ardhshme. Në komisionin e ri nuk ka komisioner të rangu të parë apo të dytë, ata do të punojnë të gjithë së bashku me shpirtin e kolektivit dhe varësisë së përbashkët. Ekipi Juncker do të nisë seanca dëgjimore në Parlamentin Europian më 29 shtator, ndërsa në nëntor pritet të nisë punën ekzekutivi i ri i Bashkimit Europian.